Përshëndetje, shikues të nderuar, mirë se erdhët në emisionin radhës, në emisionin Sport. Sonte kemi të ftuar drejtorin për kulturë, rinin dhe sport në komunën e Malesheves, zotrin Fitim Shola, ku do të diskutojmë lidhur me prioritetet e kësaj drejtorie në katërvjeçarin qeverisës nga drejtori Përkac. Përshëndetje zotë Shola, faleminderit që qetet ku të jeni pjesë e misionit tonë. Përshëndetje edhe për ju, faleminderit për ftesën. Si u pritën në drejtorin për kulturë, rinin dhe sport këtu në Malesheve si drejtor? Fillimisht punën e kemi filluar në takime me zyrtarët, pritja ka qenë e mirë, jemi informuar me secilin për punë që i kemi të ndara, për aktivitetet që do të realizojmë. Sa jeni kënaqur me gjetjen e stafit, sa janë të përgatitur, sa janë të interesuar që ti përvishën punës nën qeverisën tuaj? Fatmirësisht të gjithë zyrtarët që punojnë në dikasteret e ndryshme, sepse dim që Drejtoria për Kulturë, Rinin dhe Sport ndahet në tri sektore, sektori kulturës, rinisë dhe sportit, të gjithë ata zyrtarë që punojnë në këtu sektore janë profesionistë të fushave në të cilën punojnë. Por jo vetëm në këtu sektore, kemi edhe punëtorë në bibliotekë, edhe ato janë profesionistë në fushën e vetë të cilën e zhvillojnë punën e tyre. Cilat janë, do të janë prioritetet e juja dhe stafit tuaj në qeverisë? Po, thash edhe maherët që drejtoria jo ndahet në tri sektore, ashtu i kemi edhe ndonë prioritetet e kulturës, rinisë dhe sportit. Fillimisht e kemi identifikimin, regjistrimin, fotografimin e gjitha monumenteve kulturore, të shigimistun kulturore, natyrore dhe vlerave tjera kombëtare. Pastaj e kemi organizimin e aktiviteteve kulturore, organizimin e turnireve sportive, fuqizimin e të rinjëve që me këto kuptojmë që të rinjë të angazhojmë edhe në procesin e vendimarrjes, dhe të konsultohemi me ta për gjërat në të cilat ne punojmë për të mirën e të rinjëve të komunës sonë. Ti shumë nga këto sektor në kuadër të drejtërisë suaj të cilën udhëhesni, sektori i kulturës, si do të qasni dhe cilat do të jenë puna juaj, cilat do të jenë prioritetet dhe ku do të jetë kultura në komunën e Malesheves nën qeverisjen e juaj? Fillimisht e thash edhe të objektivat, primare për ne do tjetë promovimi të shigimisë tonë kulturore, natyrore dhe monumentëm tjera që i kim me të shigimit veçantë kulturore, pastaj organizimin e gjitha aktivitetetve kulturore, këtu duke përfshinë edhe datat historike që kemi rënjën e dëshmorëve, përkujtimore që kemi për dëshmorët, shënimin e ditës së pavarësisë, këto i kemi na disa data historike që me atë mundin tonë mundohemi që sa do pak ta shpagujmë atë mund që e kanë bërë dëshmorët tanë në për akademi përkujtimore dhe aktivitetet tjera kulturore, ora letrare e të tjera. Sa do t'jeni të gatshëm të ndihmoni, të subvenciononi dhe të jeni pranë njerëzve të librit? Sepse duket që në komunën e Malesheves janë të pakt në ndihmesin apo edhe në të autorët e librave, si në aspektin letrar, pa ashtu edhe shkencor, ku do të qëndrojnë drejtoria për kulturë? Në memorien e detyrës kam pasur në takim shumë në zyrën time shkrimtarë të ri që duat të shkruajnë, por që mungesa ka qenë pak sa e mangët, kjo për arsye ndoshta edhe për mangësisë së buxhetit. Por ajo që ka do të mundohëm është sepse edhe puna ime bazohet në parimin e meritokracisë. Çdo kush do të marrë atë sa meriton dhe atë sa din. Që do të jenë në përkrojit e tyre, duke e parë edhe vullnetin e tyre që kanë për të punu. Jo vetëm sektori i kulturës, se botimi libri, por në të gjithë sektorës, si në rinia, ashtu edhe në sport. A do të shohëm, apo do të keni plan lidhë me organizimin e debatëve shkencore në komunën e Malesheves, lidhur me promovimin e njerëzve të kulturës këtu brenda Malesheves? Në planin e punës që kemi ne për vitin 2022, kom para pa debate fillimisht me të rinjtë, me njerëz të kulturës dhe jo vetëm, me njerëz të fushave të gjitha sektorëve që kemi në komunën tonë, dhe të diskutojmë për temat caktuane me të rinjtë, me kulturën, me sportin dhe gjitha sektorët që operojnë në komunën tonë. Si do të qasni rrjetit të bibliotekave në komunën e Malesheves, të cilat funksionojnë edhe në përshkolla, po edhe në qendër? Qëfar do të bëni në këtë drejtim? Fillimisht pasurimi me tituj të ri,
kemi bashkëpunim edhe me Ministrinë e Kulturës, unë kam pasur takim dhe ata kanë premtuar që do ta furnizojnë të gjitha bibliotekat e komunës me invertor të ri fillimisht, pastaj me tituj të ri. E kemi edhe bibliotekën në qytetin e Malishevës, e cilë janë funksionale, e kemi dy punëtorë dhe shë gjatë vizitat që ka vizita edhe për studentëve dhe për nxënësave, e shfrytëzojnë mundësinë edhe për të lexuar në kohë lirë në këto hapësirat e bibliotekës, por e shë që ka edhe mjaftueshëm furnizim me invertor edhe me libër. A do të shohim ndonjë plan konkret lidhur me si ti nxisëm, si ti motivojmë të rinjët, njerëzit, malishevasit, që të lexojnë, duke krijuar ndonjë plan konkret në këtë drejtim, do të kemi? Angazhimi, po mënoj, krijimi debateve të reja, për ndihma që japim botuesve të ri, ndoshta kjo pak kishmi stimulu edhe nëpërmjet kampanjave vetëdijsuese për të lexuar. E përmend disa herë edhe trashëgiminë kulturore, cilat janë pjesë e trashëgimisë kulturore që me ndoni të intervenoni, apo të ndërtoni ndoni objekt të kësaj trashëgiminje dhe ku që ndërën Komuna Malishevës në këtë drejtim? Në këtë drejtim në kemi shumë monumentet të trashëgimisë kulturore për çka dhe mburmi. Për vitin 2022 të kë investimet kapitale që kemi parë në bugjetin e Komunës Sun, kemi para pa ndërtimin e muzeut pajtimi gjoqëm në bubaves që do të ndërtojt, ndërtimi kullës Tahir Berisha në Berish, dhe renovimin e labidarve. Ne edhe në plan punës e kemë që nga kjo muaj, nga muaj i mars, do dalim me identifikimin, fotografimin dhe të bëjmë raport përse cilin labidar të shohim qëfar gjendje janë, aty ku do të me intervenojmë, do të intervenojmë dhe kemi me bashkarisht, kemi bashkëpunim edhe me drejtorinë e shërbime publike, do të mundohemi që këto labidar të hinë në përkujdesje si për pastrem si për ndrem flamujeve ato ku ka nevoj. So do të mund të bënd tërhec këto monumente, apo këto vlerat e të shëgëmisë kulturore për turistën ndryshëm, të cilët so keni bugjetë, so mund t'i mbulerin, so mund t'i bëni atraktive? Fillimisht, ne do të kujdesmi që të kryojmë infrastrukturë, që të kemë qasje vizitorët më shumë në ato monumente, pas të kjo është primare, do me dhe për funksionimin institucionit infrastruktura është primare, pastaj edhe në përmjet të reklamat në ndryshme, tabelave orientuse, kështu që në të armën të tërhikmi investitorë edhe më tjepër në këto qendrat e trashëgimisë kulturore. Fillimisht mos tjesë bërq, e kemë edhe ndërtimin e shtëpisë kulturës në fshatin Pagarush, shtëpia kulturës në qmije Pagarusha, e cila është vetëm në fazën e prokurimit që është investim i Ministrisë Kulturës. Kanë afate, kanë limite kohore, këtu shtëpi monumente, në sfar vita, po, kur do të finalizohen? Të gjitha këtu që i përmena, jënë të parapora që të fillojnë dhe të përfundojnë brenda vitit 2022, përvarët ashtë edhe prej procesit të punës, si do të zhvillohen, pas ta janë ato procedurat e prokurimit, ankesav, e kështu me radhë. Aktivitetet kulturore, përmenë që i keni si prioritetë, do t'jenë të vazhdushme ato që kënë qenë më heret, apo do të zgjerohen në një veprimtari tjetër, në uheqin e tuajt si drejtëri kësaj drejtërije? Për pas që i kemë të aktivitetet kulturore që janë tanishme, se kemi realizimin e udës pushës, festivalin, e kemë ditët e mërgatës, kemi mendu që gjatë muajve të verës, për në verë të mërgatës, së boshku me gastronomine e Malishevës, të organizojmë dhe të zhvillojmë jetën e natës me ekspozitat e ndryshme, kulturore e të tjera. Zoti Shala, përpas kulturës përfshini në drejtorinë e juaj edhe sektorin e sportit. Si e kene parëpa të qasën e sportit? Cilat do t'jenë prioritetet në këtë sektor? Dhe ku do të investoni, të them më shumë, në cilat drejtime? Fillimisht, ajo që kanë bënë mundje mirë, që sportin Malishevë në 6-7 vjetët e fundit të zhvilluar shumë. Kemi një ekip që është pjesë e Superligës, kemi ekipet futbolit femnat që janë tepër sukseshme, ku së pa ku 6 petyne i kemi në përfaqësuset Kosovës në U17 dhe unë në 19, kjo që kanë bënë krenar. Pastaj kemi, se i përket atletikës,
është tepër e zhvilluar, kemi dy lojtarë që kanë marrë pjesë në kampionatin ballkanik për herë të parë në Beograd, që kanë shtyrë edhe barriera, pastaj kemi sukses shumë në, në fushën e notit dhe të volejbollit. Kemi para pa mbështetjen e klubëm në përmjet subvencionet, po thamë prapë edhe pse kjo mbështetje nuk mjafton për zhvillimin e aktiviteteve të tyre, kemi krijuar në stadion dhe në e shoh që nuk mjafton një stadion për zhvilluar aktivitetet gjitha këto klubet në komunën tonë, andaj kemi para pa tek investimet kapitalin në një stadion ndims të, të stadionit Liman Gegaj, ndoshta kjo pak do të ndihmonte në realizimin e, e aktiviteteve të tyre, pastaj është bërë edhe shtekje atletikës në, në stadion, kemi palestrën e sportit që shfrytëzohet mjaft edhe nga klubi futsalit, po edhe nga klube tjera për realizimin dhe të zhvillojnë aktivitetet dhe ushtrimet e tyre. Çka është e mirë kjo, patëm debat edhe në Ministrinë e Kulturës, që të gjitha qendrat sportive që i kemë komunë të Malishevës, kanë qasje edhe për personat me aftësi kufizune. Edhe kemë një aktivitet që dy herë në muaj realizohet një aktivitet sportiv në qendër të në palestrë të sporteve Habib Zogaj, e cila kjo natyrisht na bën mundje mirë edhe edhe si drejtori po edhe si komunë. Me gjithë këtë infrastrukturë, si do të shenjë? Si do të keni qasën e nëzitis të rënjëve që të mirën me sport në përgjësi? Cili do tjetë plani juaj konkret? So mund të shpërndoni në sektorët e ndryshme të sportit të rinjët që të ketë, sepse Malishajeva ka edhe fushës apo sporte të cilat ende lënë për të dëshëruar. Keni menduar këtë? Ashtu është, përveç futbolit, volejbolit, futsalit, nutit, ne jemi pak më të mangët në fushën e basketbolit. Handball, po ashtu në handball, e kemi vetëm një ekip. Do të mundohemi që të stimulojmë ndoshta edhe me rritjet e buxhetit, kampanjave disuese që t'i ftojmë tri të mirën me aktivitet sportiv. Për pos këtyne qendrave që i ceka, na kemi qendra sportive, edhe në përshkolla, që ka kjo banë edhe më të lehtë zhvillimin e aktivitetit të tyre. Por mangësi është vetëm buxheti mangët në subvencionimin e tyre, për arsye se pse të rritë të komunës së Malishevës kanë vullnet madh për të mirë me sport. Çka kjo është e mirë edhe në aspektin shëndetësor. So mund të mbulen gjitha këto kërkesa drejtoria juaj, so me koste financiare, sepse çdo sektor i sportit don kosta. So mund të mbulen si drejtori e kulturës dhe rinisë të sportit. Këtë vetë në subvencionimin e sportit kemi para pa të ndojmë 70.000 euro për subvencionimin e tyre, për prapë po e thamë që nuk mjafton për ndihmën dhe zhvillimin e aktivitetit e tyre, për arsye se kemi klube mjaft të zhvilluara dhe nivelin ku garojnë kanë shpenzime. Andaj kuptoj të gjitha këto ankesat, por ndoshta me kalimin e kohës do të tentojmë edhe në vitin e ardhshëm që të këtë ndihmë ta arrisim edhe më shumë. Cili do të jetë bashkëpunimi juaj me shkollat apo me klubet që janë në sektorit privat, kemi shkollat të sektorit privat, cili do të jetë qasja juaj si drejtor? Qasja unë kam pas takim me gjitha shkollat futbolit private që janë në komunën tonë. Pak e kanë një ankesë hapësirën e për me zhvilluan aktivitetin e tyre sportiv për të bërë ushtrimet, por di kjo që nuk mjafton, pasi që e kemi vetëm në stadion dhe palestra nga këto shkolla shfrytëzohet shumë pak. Për arsye që gjithë janë futbollit dhe e shfrytëzojnë stadionin. Por po besoj që me stadionin ndim që do ta ndërtojmë, kjo do ta lehtësoj pak edhe punën e tyre, po edhe punën e neve si drejtori. Po bashkëpunimi me drejtorinë e arsimit, po them, për faktin me drejtorinë e arsimit që pjesa më e madhe rinis janë në përshkolla. Do të kemi ndonjë bashkëpunim të tillë të cilët do të identifikohen talentet të cilët kanë prirje në sport në fusha të ndryshme. Ne veç kemi bisedu me drejtorinë e arsimit, ka filluar këtë javë edhe mbledhja ekipa për të marrë pjesë në garat shkollore që bëhen në sport të ndryshme në komunën e Malishevës, ndoshta aty ndani edhe klube të tjera që janë të interesuar në mund të përcjellë këto aktivitete edhe mund të nxjerrë talent, sepse më mirë e dinë ato klubet sportive që mirën me këto për nxjerrë talent të ri. Zotë Shalom, në aspektin e drejtorisë apo në kuadrin e drejtorisë për kulturën dhe sport është edhe rinia.
është një borë që nuk është problem tani vetëm për komunën Malëshajus, po është bën problem në nivel vende që po braktisin me të madhe. Si do t'i qasni, apo cili do t'jetë plani juaj konkret, që të nxitet rinia në punë, në aktivitetet të ndryshme kulturore, sportive, që të gjenë vetën diko një ere apo një rinjë Malëshevas? Duke e ditër që jam marrë edhe vetë me organizatë rinore, e di problemet e tyre, e di problemin e migrimit, pasi që kom studiu edhe në këtë fush, ndoshta hapsira ma e madhe në vendimarje, që t'i bojmë përgjithse edhe komunat për sektor ku mendojmë, punojmë, krijimi hapsira në punësim, ndoshta kjo pak kishme stagnuan migrimin e të rinjeve, edhe pse kjo problem nuk është vetëm problemi komunës sonë ose i vendit tonë, është problem nacional, e di që është problemi madhë. Andaj do të mundohem që me kapacitetet tona, me debate të ndryshme, sa do pak nisim një kampanjë vendisuse që mos të alëshojmë vendin. Por normalisht kjo bëhet vetëm duke i kriju hapsirë të punësimit. Si do të qasën e organizatës rinore, sa do të jeni ofër tyre, sa do të jeni ofër kërkesave të cilat parashtruan nga kjo organizatë? Ne kemi pasur takimet vazhdushme dhe kemi takimet vazhdushme me qendrën rinore, kemi disa aktivitetet përbashkëta që mendojmë mi realizu, pak kemi të lashe me zyret në të cilët funksionojnë qendra rinore, për shkak që ka nevoj për renovim. Unë gjatë së javë i kam pas takim edhe me këforin kimik, që është përgjecë për komunat perëndimore, ku kemi arritu një bashkëpunim nga ta që të renovojmë qendrën rinore, dhe së pojë të krijohen kushtet dhe hapsira për zhvillimin e aktivitetëm. Pas taj nasi si drejtori, jem të hapën për çfarë do bashkëpunimi, jo vetëm me qendrën rinore, po si me KVRL-n, si me qendra tjera rinore. Cilat janë aktivitetet që do të mund pas renovimit të kësaj që e thatë, të kryjnë të rinjët Malëshevas në qendrën rinore, sot do tjetë e hapër gjithë përfshirës, ku e dim që komuna Malëshevas është një zonë gjysmë urbane, të thajme kështu, edhe sot do të mund të dëpërtojmë dhe në zonat më të thella, në fshatat më të larta, që të nxiten të rinjët, talentet e tyre të paraqesin të kjo qendra, apo të organizatat të ndryshme. Dhe thash edhe ma herët, me qendrën rinore kemi takimi edhe kontakt vazhdushëm. Për pos që jemi pajtuar që për çdo datë rëndësishme, për çdo aktivitet të drejtërisë të kulturës, por jo vetëm aktivitetet rinore, për çdo aktivitet kulturës dhe të sportit, qendra rinore dhe organizata tjera rinore t'jen aktive në realizimin e këtyre kërkesave, ne jemi marrë vesh që së bashku me qendrën rinore të fillojmë me ligjëratën për të gjitha shkollat e komunës së Malëshevës për temat caktuara në të cilat ndërkohë ne mund t'i caktojmë se cilat do t'jen ato, pastaj edhe ofrimi kurse për gjuhë angleze, ofrimi kurse për IT, këto ndoshta do t'jetë edhe piksynimi ynë që të rritan t'i apcojmë për IT. Një të shka që kemi hasër të ke plani i juaj qeverisës një vjeqar është zhvillimi i vullnetarizmit. Qëfar në kuptarën kjo? Jo vetëm qytetin tonë, por gjithë vendin tonë, vullnetarizmi e mon gjallë. E mon gjallë aktivistin, e mon gjallë jo vetëm sektorin e rinis, por gjithë sektor. Fillimisht, ndoshta është pak jo dhimshme, po duhet të mësohemi të punojmë të mirë vendit tonë, ndoshta ka njëherë pa modesti edhe pa pagis, për shkak me data të rëndësishme, pastrimi vendit, marja pjesë në aktivitetet dhe debate që realizojnë, vetëm si drejtoria ju, po gjitha drejtorit, edhe ju vetëm debate lokali, po edhe nacionalit. Si do të qasni kësaj që bëtani që të aktivizohet këj vullnetarizm, qëfar plani keni në këtë drejtim? Do të shfrytëzojmë... Sepse ndoshta është deri sa binë binarë, është pak e mundeshme dhe e vështirë, si do t'i qasëni? Gjatë këtyre vizitat që do t'i kemi na për shkolla, jo vetëm shkollat fillore, po në shkollat mesme, synojmë të krijojmë kontakte, edhe të mbajmë debate të ndryshme me gjitha shkollat e komunës sonë, t'i stimulojmë që të mirëm me aktivizëm. Do të përfshinë edhe jashtë shkollave të komunës së Malëshevës, apo do të jenë vetëm në kuadër të shkollave? Natyrisht, të gjithë ata të ri dhe të reja që kanë vullnet më marrë
me vullnetarë sot. Zotë Shola, e keni paraparë që në Maleshev ka edhe figura historike të ndryshme që kanë kontribuar në kohra të ndryshme. Keni paraparë në këtë drejtim të bëni diçka si drejtori e kulturës? Po, e thash që ne si drejtori primare kemë që të realizojmë Akademi përkujtimore për se cilën figurë të rëndësishme që është nga komuna jonë. Zotë Shola, faleminderit që ishe pjesë e misionit. Shikues të nderuar, faleminderit nga ju që ishim me televizorin Malesheva, ishim me Fitim Shola, drejtori në drejtorinë për kulturë, rini dhe sport. Mirëmbëjtje, shihemi në misionin e radhës.